Liberalizimi i vizave që u bë prej 1 janari të këtij viti ka gëzuar kosovarët dhe në të njëjtën kohë u mundson lëvizje të lirë kudo qoftë në vendet evropiane. Edhe komunitetet pakic në Ferizaj do ta shfrytëzojnë këtë mundësi me qëllim për të gjetur punë atje apo arsye tjera. Kemi një numër ka shku, nuk ka shumë mënet as ti muaj dhe kanar. Jo të mërzit kanar për familjet e veta. Tjetër kush del jashtë me komplet familje. Është një gjithka, nuk mojme thonë që është e mira se keqë ata vetëm dërësujmë, se për këtë azylit nuk ka mundësi t'jesin azyl. Dhe me thonë se përse është në byllë kjo paragrafi azylit është në byllë, nuk ka mundësi më. Kurse se për këtë mundësimit në thash, nuk është dëvënë. Liberalizimi vizave nuk është sot për nesër në Kosovë. Liberalizimi është afa gjatë. Dhe në kërkojt e gjithë tri, që shkujt e marin zanat, shkujt e për kurse, kryndo një zanat dhe atërt pregaditin edhe qkujnë. Kohët e fundit vërihe dukshëm edhe gjendja e mirë ekonomike e sociale e qytetarve nga komunitetet. Qështje ekonomisë të komunitetet është rritë. Ka fillu të përmisohet, gradualisht shumë mirë është përmisohet. Dhe trejnë dhe i punësimit të sërë të shkujnë për qështë kompanit privato, është duke përmisohet, kanë qëre dhe kompani nga komunitetet dhe bizneset e vogna. Është duke përmisu dhe pesoj që me këtë trend të cilën du shku situata e varfris është të eliminu që shka qenë më heret se për këtë ndërtimit shpijave, shpijat e gjithuja se i kanë. Asistisë të nësionë është të më një numëri madhe t'yune të cilë të prisun kriterët. Dhe kjo është qështja që nasi komunë shumë pak jem t'ju punu, t'ju më dimu, sepse nuk kofonë dhe komuna, për të ndimu skemen sociale. Shumë pak është një numër, një madhë, të cilët na jemi të kujë ndimu. Qeveria Kosovës kanë ndimu mirë në këtë sezonin timrore, i kanë ndimu në disa raste, të cilët raste sociale kanë qenë pak të knoqë, ose në mësë në këtë sezonin timrore. A e dhe shpak. Mas mirë thjo është, të rritët një pagë, një asunë, edhe kështu të këmë thonë, ma mirë është i gjinët punë një personë, sësa tipet një asistencë sociale, përsa asistencë sociale është 150 euro, nuk disë është. Po qështja pozimit është ma mirë me punu vetë edhe me fitu vetë edhe me hargju vetë. Që nga 1 janari, si pas njoftimeve të ndryshme, është vërejtur numër i madhit të interesuarve për të ikur nga Kosova.